e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut është pothuajse konsistente. Zakonisht shprehen dëshirat për të bërë bashkim atëherë kur binë vota, siç e kemi zotrin Mendus Thaçi. Vetë tha me 30 vite karrierë politike, do thotë duke qenë herë shumicën e kohës opozit, por duke qenë sigurisht edhe pjesë e fushatave, zakonisht kërkoni të bëheni bashkë atëherë kur bjen fuqia politike, jo kur jeni fuqi politike. E sinqeriteti politik besoj që vret atëherë kur vërtet mund të jesh i parë dhe don të bësh bashkimin me shqiptarët, partitë shqiptare atje dhe të krijosh atë misionin më të shejtë që mund të themi, do të bëm bashkë shqiptarët për të arritur ato qëllime sa që mund të duken të vogla apo mund të duken subjektive. Çka ndodh në Maqedoni, Visok është kjo që të thotë krijon parti të reja me lider të vjetër. Kjo është. Ose me figura të vjetra, se me lider... Ose figura, shumë e thjeshtë, bashkë kanë figura të vjetra. Dhe që do të thotë, ideja që dalin alternativa, Besa, Vleni, këto emra që dëgjojmë, domethënë edhe pastaj shkrihen, bëhen bashkë. Jetë BDI-s e PDSH-s, këto tjerat më parë partisë për prosperitet. Jo, këto që janë prodhuar kohëve të fundit, domethënë kanë fjalën në 4-5 vjeçarin e fundit, vetëm vendosin emra të rinj, moto të reja, do të sezonale, do të e shohin çka po dhez këtë periudhë, dalin me një moto. A flet kjo edhe për një demokraci të munguar si në PDSH? Hiç demokraci nuk është, absolutisht. Edhe në BDI që ka shtyr, po themi dalin këtyre fraksioneve të reja politike që ka subzuar elektoratin dhe pastaj edhe i ka shtypur edhe agjendat për interesat e shqiptarëve atje. Unë mendoj që çdo subjekt politik në fakt keqësisht në Ballkan, po me që po flasim për Maqedoninë e Veriut, vërtet janë vetëm interesa përgjithsisht, domethënë personale apo politike individuale të individëve të caktuar. Dhe kur ata nuk arrin qëllimin, do thotë kanë një qëllim të zënë një pozitë, të gjejnë do thotë një karrierë politike, sepse e dinë që është e pamundur të jenë të parët, siç mund të bëhet një luftë tjetër këtu në Kosovë, një gjuhë polarizuese, shumë mirë e thatë, në vend se do thotë të luftohet me një plan program kundër një subjekti tjetër Maqedonas, do thotë gjithë shqiptarët kur e kanë parë gjithë do thotë këtë fushat në nivelin lokal, ka qenë shqiptar me shqiptar. Do të nuk ka qenë një fushat që mund kundërshtar politik, nuk e ka pasur vetëm Vleni BDI-n ose dikë tjetër, ka pasur edhe MMRO dhe PMN-n ose një subjekt tjetër. Do thotë më së shumti politikat shqiptare me shqiptare janë bërë. Do thotë kjo është e dëmshmja. Atë që tha, Tradhari, Patrioti, Mençuri, Budallaj, domethënë kjo është lufta fatkeqësisht që ka ndodhur. Lutem që kjo ka ndodhur. Por unë mbaj mend që para pak kohësh ishim bashkë në studio dhe ti the që mos pjesëmarrja ime në këto palëzgjedhje do t'rregoj se sa i fuqishëm jam. Sepse do thot duke mos qenë ajo vota e cila nuk do rezultohet do thot në dalje është vota ime, gjë që unë kisha skepticizmin tim sepse nuk do thot mos vota do thot që nuk del një qytetar është në mënyrë automatike do thot që ka qenë vote e subjektit tënd politik. Tash ju tha që kanë një rënje prej 30.000 votash në total do thot partitë politike shqiptare në këtë zgjedhje. Mendon që koalicioni Fronti Demokratik AKI tani